Mercatoja e verës ka nisur e nxehtë në Super League me shumë afrime dhe largime lojtarësh. Tirana Kampione ka bërë përforcimet e para jo vetëm me blerje të reja, por edhe me rinovimin e disa prej titullarëve me pesh. Pas Agustin Torasës, Bathës dhe Gent Muçës, që rinovuan me skuadrën, klubi ka filluar dhe me largimin e shumë lojtarëve që i mbaronte kontrata. Vetëm mbrëmjen e të hënës, drejtuesit e Tiranës kanë zyrtarizuar largimin e 6 lojtarëve. Ashtu sikur dhe flitej prej kohësh në fakt, emra si Erando Karabeci, Edon Hasani, Sidibe, Ismail Dunga, Mario Morina dhe Edvan Bakaj nuk ishin në planet e trajnerit e GBO për sezonin e ardhshëm dhe kanë mbyllur aventurën me Tiranën. Ka qenë vetë faqa zyrtare e klubit që e ka konfirmuar një gjë të tillë, duke i uruar sukses e futbolistëve në vazhdimsi. Lojtarët tani janë të lirë dhe në pritje të ofertave. Nga ana tjetër, Partizani ka mbyllur bashkëpunimin me ushtarin e skuadrës, Bruno Telushi. Lajmin e ka bërë të ditur vetë lojtari, ku sqaron se kontrata e tij me klubin e kuq ka përfunduar. Ndërsa Teuta ka zyrtarizuar mbrëmjen e të hënës dhe afrimin e parë në skuadër, sulmuesin Altrito Shafi, ndërsa ka përfunduar bashkëpunimin me Shkodranin Arlind Kalaja. Mercatoja e verës në Super League pritet të jetë nxehtë me transferimin e lojtarëve, duke parë dhe si shkoi sezoni si pasojë e koronavirusit.